Prova të reja që dëshmojnë se Serbia u përpoqë të aneksoj veriun e Kosovës u publikuan nga ministri i Brendshëm Sveçla dhe drejtori i policisë Gazmend Hoxha, ku sipas tyre mi 90 persona morën pjesë në sulm. Për ministrin e Brendshëm Sveçla, në tentativë për aneksimin e veriut u angazhuan përveç së kreut të shtetit serb dhe drejtues të lartë të institucioneve në Serbi. Në këtë tentim aneksimit veriut të Kosovës janë angazhuar drejt për së drejti presidenti Aleksandar Vučić, ministri i mbrojtjes së Serbisë Miloš Vučević dhe shefi i komandës së ushtrisë së Serbisë Milan Mojsilović. Teksa pamjet para 24 shtatorit, shtoi Sveçla, dëshmoi se sulmuesit u përgatitën në baza ushtarake të ushtrisë serbe në territorin serb. Serbia dhe Aleksandar Vučić në vazhdimsi u përpoqën të thonë që ata nuk kanë të bëjnë asgjë me këtë sulm. Për faktet që do të publikojnë, dëshmojnë që përgatitjet, trajnimet dhe ushtrimet e këtij grupi në bazën e trajnime ushtarake në Pasulianske doline, afër Jagodinës, si dhe në Kopaunik. Të gjitha këto pamje të përgatitura janë siguruar nga dronet e grupit terrorist që kemi konfiskuar. Duke i konsideruar prova të pakontestueshme, zyrtarët e lartë të Kosovës kërkuan dënimin dhe sankcionimin e sulmit terrorist nga faktori ndërkombëtar.